Ti kur del pe gjitui. Se kshu qenë gjithi. Kujtja në zjerdi, lape ngre vetlam. Me ty e kamo me të mos kushi bashkë. Profesori, qa ora më nëzio ta këtë? Profesori, nga 12 dhe gjusë ma njështë. 12 dhe gjusë. Kur të bëhat buka gati, dhe e bjene? Buka bje, për që i bëha bedo në nëshkën. Do. Ja fuk me cigare, nga 2, 3, 4, 5, 6. A i është depresion komplet, depresion komplet. I sa shoku ti bje, jam depresion të i rezit largë. I ka në largohë mu se jeshë për shpife, dhamë, shpife, dhamë. Parë shodhë. Se je edhe pa nivel, s'kishe pa imitor De Niro, kështu më në më të sëtua. Unë e për rezin jëmë Oscar. Po besoj që i ki t'jarë. Gjë mund më konaj që i ma e për s'karin që e t'ira në të win. And the winner is Besor Doka, që kam ma e që shkërë një kofi që se këshyri në syhe që të kjallë anë hajtë. A një si atë për kjallimin. I këse ti e pala që i lojtë tënë ti e ti e majmon brevë. Më këtu para, po ti i me sabukë. Ti veç je palidhje, palidhje. Ti e këtë fare, ti e heq. Te mjeti. I dashtë, i dashtë. Një hije. I ka t'je mësëm, ndorë mu mësëm falj, mësëm falj, ndorë falj me kënë kisha. Sëm t'u folë se i ka me lafi t'i burë. Nuk jem, unë jem kategoria e ronë, unë jem kategoria e ronë për ty, unë jem De Niro, unë jem De Niro. Oscar jom për ty. Ka, ashtu jem, ashtu atët fundit tezi, atët. Ato Oscar jom unë për ty, film jom, film për ty. Atët fundit e Oscarit e këti. Ti mu marë me mu për ty, qa ki me bo ti, haj, qa ki me bo, o gjuna, o gjuna. Majmuni lojt vet palasha. Po, po, e bëni ju artistët e mdhenjë të Hollywoodet edhe i bëni, to si puna ti ditit. Po e, qa jo kategori jo mëne, jo i jotja, palaqo, jo si jo mën kategori e jotja, o majmon, o majmon. Si unë ashtu, se të mune si jo... I këbëu gati për valicën edhe dilë, a, të keqen, lani se e barua punën me t'ju, e kryva. Hajde, miro, pafshim, lerat, drenusha. Qa po thoshim në zemë hasht, i këndi, i këta shiqov, hajde, i këndi, i këta shiqov, hajde. Majmoni, njerë majmon. Ula, bom, bom. Majmon. Shalë, shalë. Aja e mbëdhës është bipolar. Jo që më duke, aja është bipolar. Dhe aja në mëngjes ngritë, rez, apo bëjnë një, hajde të gëzojt. Po, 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 vje bazitja. I e përverë, sot plakë me sot mu, e ka zbëllu shokë jëtë. Ti e kë bashkë, qështë negativitetin i ka shprej njësë atë që mu shumë rritë. Se unë e ka fëfulli veç po kjeshtë. Po që po kjeshtë. Po kë ti e bodë, më kënin me... Dhe më së më shkoni njërë. Po fali. Dhe më së më shkoni njërë. Po fali. Hajde, o vëllet. Hajde një ma qika, hajde pra. Hajde se më tranu në avar. Unë e di që ti e një cionë, e ke leon djallin, e ke leon grunë, kështë e disa 100.000 të lashe tu atje të shiki, se ketë njerëzit nga të shilojnë, që kina leon. Dy puna i kom leon mas pak ti që i kom kontrat përherëshme, apetim? Qashtë. Qëfar marveshje kom pas me ta? Presioni me nga... Kom bo për me gjithë një kompromis? Provokimet, krejtë këtu, normal që ndikojnë të te. Unë e jo mi gratë, shëmi balafaquga dhe mi luftu këtë. Po si, nuk të koke. Nuk të koke, se s'podin me mena Unë e ty t'një shumë mirë. Ti arë test të loqka e me. Nuk jeti i qatë me punëve. Viç vetën jetu e qitë keshë. Diri ku mund me shku një njëri, mund është kime po. Që i këtë i thënë këtë, këtë barjerat, këtë barjerat. Gjeste që përbënë që përshone nuk atë dhënë shaja të mirat një njëri që normal, po është... është shumë ofër... Më beden... është i pasigur të më veti, nuk din që ka bënë, që më shumë, aaa, që ka tendencë, ka matë mirën me sulmu, se janë zënë udhën, që është, është e vetën fitus, është e vetën fitus. Ajo Robi ka marru punë me vetën e vetë, se duke qenë që unë kam për atë, që kam për atë, a i shmërzitur a i shumë, se kur të dali,
do t'i thonë njerëz do vllapo pse kshu qen gati. Dhe kjo gjë është ashiqare e shqipes, ai shqipe nis ta gato. Ai normalisht ka drejt mërzitë. Dhe unë pranë nuk i thash gjë kur tha majmun sepse unë i kam bërë dëm atë. Po sa mua vendes, jo s'ka nevojë patu që boti po bashkota jo. Mirë, po kërkoj falje. Ishte në autobus, po jo shajë kur po kërkoj falje. Publikisht, publikisht, nëse ndola pak pe vetës, po besom që po ma vjen punë, po ma vjen punë. Kjo është, këtë për shumë dhe ka 250 euro. Këtë janë, këtë janë pacotit originale në Itali, në Romë i ka morë. Po, a? Po, ti po, a? Pander. Jo, i mora këpullë së që i shafarë, e mora e hodha mblerën. E mora e hodha mblerën. I mija 400 euro këpullë që e bëra dorë. Se po se pova të vjerë? Më dha dorën, maj. Po, po, më dha dorën, maj. Nga sot, thanë, nuk kam morë. Zdo nga, të pun ka pasë. Një ja hodha mplera, se je ka qik lik sa u desh me ta bo këtë gjesë. Po, desh me ta murë dhërohë të në petë. A ka qik lik, ja. Sanë kur të mire. Ja, ja, ja. Si dhe shkesh zhenit shumë. E bëra për të regua se qa plere i e ti, plere i e ti.